Përshëndetje dashur miq dhe mirëseerdhët në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe jemi në pjesën më jugore të Shqipërisë, në Qafbot. Ky është kufiri, fiks këto dy vizat janë vizat e kufirit. Porta nga kjo anë është Greqia dhe nga kjo anë është Shqipëria. Ne sot do të fillojmë një udhëtim 3 mujorsh me këmbë, nga pjesa më jugore deri në pjesën më veriore të Shqipërisë, që është pak më lart Vermoshit. Çdo ditë nga hëna në diel në televizionin tuaj. Ishte pra gjitha një mendim disa vjeçar për të nisur një udhëtim të bukur e të thjesht nga jugu i Shqipërisë në veri në këmbë, një udhëtim që besoj se do zgjat rreth 3 muaj. Do të thënë që sot deri 3 muaj më mbrapa nuk e di shumë do ndryshojnë, por mendoj se do jem akoma në rrugë diku në veri të Shqipërisë dhe të mbarojmë pas 3 muaj. Sfida e parë që të kalonim nga ana tjetër e kufirit, ku fillon fiks atje ku fillon Shqipëria, sepse do jalla bëja tjesht në qep të Shqipërisë. Dhe do në policët kush je, pse je, pse ke kamera, për kë punon, ku i ke badgjin, ku i ke të zotin e, nuk e di, dhe presidentin të kishin marrë telefon dhe e mirin. Edhe më lanë, kalova 2 minuta edhe, aq thanë, aq do të linim. E ma thanë më mbrapa, që do më linin. Nejse, kaluam, edhe tani, do bëjmë rrugën tonë në këmbë për në Konispol. Harta zyrtare e Shqipërisë, të paktën pjesa perëndimore. Aftikëm në asfalt, po bëjmë një devijim të vogël. Dikim në rrugët e thjeshta. Tre muaj në këmbë, thashë. U lodha që tani të paktën ka pamje të bukur. Ja, kjo andaj. Shumë anëlore. Ku e kanë bërë këtë Konispolin, pse se bërnin fush? Njerëz nuk takuam, por takuam kafshë ndryshme, e cilët janë kurios për kamerën. Me! Flisni më pëse keni turp. Me! Me!
erdhi darka dhe pulat po futen në shtëpinë e tyre. Më ka ngelur vetë mua të gjithë dhe unë një shtëpi dhe të futen dhe të flasën. Që kemi? Kaka, kaka. Tu këj ku vete. Hajde. Erdhëm dhe në Konispolja, kjo është qendra. Kaqje. Erdha në Konispol, jemi në qendër tek shkallët e qendrës. Dhe po bie nata avash-avash, ka ngelur vetëm të ha buk, të shtroj çadrën time dhe të flë. Sonte për darkë kemi buk me sardele. Për sonte. Nesër, gjë tjetër. Çdo ditë nga një çik ushqim që të na mbajë në formë, të ecim nga një ranë e Shqipërisë në anën tjetër. Nga këta shkopa. Ja dhe rini e Konispolit. Si e ka një emri quna? Arber, Endri, Elio, Ramis. Që klasë jeni? Klasë 5. Po mëse me rini Konispol dërë ditën? Futbol. Kush është më i miri? Un. Unë jam më i miri, ja pjesë të tërë që unë. Bravo. Unë jam më i miri. Unë jam portieri më i miri. Selmusi më i mirë. Selmusi jam unë më qarë. Brojtë që më i mirë. Jo, në shpaci brojtë që më i mirë. Me fushari më i mirë. Hëngra, takova dhe rinin e Konispolit, të ardhme në Konispolit, futbolistat. Ata që kur kalova më thanë njerë hello, u thash dhe unë hello, what's your name? Juli. Oh, dha. Fletë shqip kjo gjë jamu. Edhe, u bëm shokat, ja, donin luanin dhe futbol, po s'kishim kotë luanin futbol. E tani që erdi nata, po marë dyshezën më të poshtë, se dyshezë është gjëja me bukur e udhëtimit, nuk është malë orja, dhe duhet të gjëj një vënd që të vëtë qadrën time, ose në qëse nuk përtova, do flënë në barë. E keqja, sa po filluan, sa pika, shiu. Mirë mëngjes, mbrëm ka rënë shi të paktën 3 orë resht, nga ora 12 i natës deri në orën 3. Ra aq shumë shi sa që çadra ime nuk mund të mbante më dhe filloi hidhte pika. Pak nga pak, pak nga pak, u mbush nga anë e këmbëve dhe mu lagën çorapet. Prita normalisht nuk mund të flija 3 orë resht, kishte zhurmë, bënte vetëtima, bubullima, bëhej nami. Prita 3 orë dhe pastaj fjeta rreth orës 3. Sot mëngjes u zgjova, dielli nuk ka dalur akoma, mendova se do dilte dielli, po nuk ka dalur sot. Dhe kemi një rrugë të gjatë për të bërë. Dhe një emision për të mbaruar, sepse dje në mëngjes, u zgjova që në orën 7 të mëngjesit, edhe mora autobusin për në Saran, nga Borshi, pastaj nga Saranda për në Butrint, dhe në Butrint është prishur lundra, që do të thotë 4 orë ula dhe prita atje për autobusin e radhës që do vinte në Konispol, sepse nuk mund të kalonin makinat, kalonin vetëm këmbësorët me një lundër të vogël që kishin bërë ata për këto 10 ditë që do të vonojnë. Erdha pra në Qavbot, ishte vonë, shumë vonë, sa mora lejet për të kaluar nga ana tjetër për të filluar emisionin deri në kufi fiks, sa erdha gjithë maloren deri në Konispol, hëngra buk, takova 2-3 veta dhe natën kur me zor shikoja, vendosa çadrën në një vend shumë të bukur këtu që nuk e di kujt është ky vendi, por është rreth 500 metra poshtë qendrës së Konispolit. Zjarin, të bëjmë njës, problemi është që çdo gjë është e lagur këtu, çdo dru që kemi është lagur. Vendosa pak letër që kam, nuk kam shumë letër në vete. Dhe të shojmë, qofse e ndes, dhe hamë njës, të mirë. Qofse nuk e ndes do, keqë më vjen. Hajde, në venqë. Kjo letër në mbesë. Yeah.
marrën qik. Edhe pak. Ha? Pa, bëje për mua. Ua pak. Pas kam letrën e bukës. Mbasë ndeset, sepse në qose sondes, e kemi keq në ushqimin. Ha? Ha? Ha mbaje? Edhe qik. Ah, bravo. Andesa. Këto janë të lagura, po zakonisht ndezen shumë shpejt, nuk e di tani. Po provoj di copë, qofse ndezen këto. E bëm, bëm zjarë. Sot menuja ka oriz. Ndosim një gur. Ja pa. Këtu. Pak drua koma. Një gur nga ana tjetër. E këtu është në tjerë. Erdha në një shtëpi fshati të blej dy vezë. Edhe të mbush dhe pak ujë. U ktheva mbrapsh, ja ky është orizi, po lëvon akoma. Do dhe pak akoma të bëhet. Ta drejtojmë qik më drejt. Opa, ja këtu jemi. Mundoj dhe qik ujë më pas. Meqense orizi do dhe pak të bëhet, po lëvohet akoma, thashtë ju tregoja se çfarë ka marrë me vete. Pra çdo gjë që kam unë në çantë, ose në xhep, ose veshur. Kemi pra ushqimin. Një tenxhere për të gatuar, dhe pas tenxheres kemi një lugë edhe gjërat që duhen për gatuar. Një qep, një domate, sardele, ca supë, trahana. Tani trahana do thoni ju, trahana ka edhe bukë, të cilën do marrë në çdo fshat në një bukë të ndryshme. Ky këtu nuk është kapaku i tenxheres atje, ky është një tigan në vete, por kam harruar të marrë vaj ulliri, ose çdo lloj vaj, dhe nuk kam vaj, prandaj nuk mund të bëj as qepët. Nga ana tjetër, këtej, është çadra ime. Në qofse futesh në çadër, është bërë sikur nuk ka pastruar njeri atje brenda një javë rreth, sepse u futa brenda, ra shi, u bë nami dhe në mëngjes bombardim.
po jo tregoj një nga një. Po bjen bubullima, më duket se do bjerë Shqiprap, por a Shqiprap nuk lëvizim. Pra kjo është çanta, të cilën e mora borxhën Jona dhe do ja kthej kur të kthehem nga udhëtimi. Dhe kam me vete, a ja domat e që nuk po e gjej ato në çantën tjetër. Kam me vete një çadër kampingu, e cila është për 3 persona, kjo çadra që shikoni këtu. Ose për 2, edhe i vë çantat atje në cep. Kam çantën që të udhëtosh, kam një sleeping bag. I cili sleeping bag është kjo gjëja që flë këtu, është si batanie ose si organ me zinxhir. Futesh brenda dhe flënë të, dhe është shumë i mirë dhe nga lart dhe nga poshtë për të fjetur. Kam këtë gjën këtu që gjeta në plazh, që nuk e di si quhet. Dhe e shtri poshtë që mos të kap direkt në gur ose në tokë ose çfarëdo që mund të jetë poshtë. Pra të kem një bazë tjetër, që mos të më dhëm shpina, jo për një tjetër. Kjo është çanta e çadrës kampingut, sepse diku do e futesh, kur e mbledh të gjithën e fut këtu. Një bluzë me mëngë gjata dhe me kokore. Një bluzë tjetër nga brenda këtu me mëngë gjata dhe me kokore. Kjo nga jashtë teorikisht mund të mbaj dhe shiun, pra mund të ecësh në shi me këtë pjesë nga jashtë, ka dhe një kokore tjetër këtu, por nuk e di, nuk e kam provuar dhe nuk dua ta provoj në shi të vërtetën. Kam pantallona e kësaj bluzës që janë përsëri për në shi teorikisht gjithmonë, se nuk i dihet asnjëherë. Kam ku jemi? Këtu është krevati magjik, është një krevat që e lidh nga njëra anë e një peme deri në një pemë tjetër dhe shtri është në mes. Do të shikoni një herë tjetër kur të kemi kohë më të mirë. Ku jemi? Një filtër ujë, në rast se kemi ujë të papishëm dhe duhet të pim ujë. Tani mora një ujë atje ku mora vezët, i thash, "Ma mbush pak këtë ujin." Dhe mora dhe ujë, por nëse nuk kemi mund të marrim atë. Kemi një kub Rubiku, që është diçka që të luash, të kalosh kohën offline kur nuk ke telefon, kur nuk ke bateri, që është gjë e zakonshme. Mos të kesh bateri në përmale. Ky është kubi Rubik. Opa. Po frin erë dhe më prishi çadrën. Kemi litar për atë krevatin ose për çdo gjë tjetër që duhet, kur lajm rrobat mase e lidhim nga njëra anë te tjetra. Kemi, kjo është çanta e telefonit dhe mbajtjes telefonit që po shikoni tani. Kemi një bateri ekstra e cila nuk punon, nuk e di pse s'punon, po duhet punon teorikisht. Kemi një qese bosh. Kemi çantën e sleeping bagut e batanies me zinxhir që ju thash. Dy palë të mbathura, një palë veshur, tre palë në total. Dhe kemi një shok që na duhet. Ku i dihet kur do na duhet, po do na duhet një herë ky shok këtu, sepse komunikon më mirë me këtë se sa komunikosh me njerëzit drejt për drejt, thon psikologët. Wah, wah. Kemi, unë jam Jimmy. Wah. Ole! Kjo është. Gjithashtu, pantallonat e mia të bukura, jo këto që janë për dimër, këto të tjera, do i vesh kur dal dielli. Të brendshme prap, tre pantallona kam. Një bluzë me mëngë shkurtra, edhe një bluzë veshur me mëngë shkurtra, dy bluza me mëngë shkurtra, tre bluza me mëngë shkurtra. Hajde bluza me mëngë shkurtra. Ç'kemi ka gjë tjetër? S'ka asgjë tjetër. Në çantë. Fillojmë. Një fletore ku shkruhet gjitha statistikat, telefonat, e-mailet, gjitha gjërat që duhen për këtë udhëtim. Për momentin është gati bosh. Me ide, me çdo gjë që duhet janë shkruar atje. Kam kartën e identitetit me vete. Kam furç dëmësh, pas dëmësh, kundradiers, duhet kundradiers, edhe një krem këmbësh, që normalisht duhet ishte krem këmbësh për ata që bëjnë vrap, edhe mos djersit në shumë këmbë. Kështu u mora një krem të thjesht, i cili është për bukuri këmbësh. Dhe duken këta kremat janë të thjeshtë dhe nuk bëjnë asgjë, sepse kur thot këtu përbërësi parë është ujë, aqua. Thot këtu, ingredients aqua. Po tha aqua, s'bën kokër të muni, është më shumë për qef se sa e rekomendon doktor. Tjetër, kemi dhe një shampo të vogël, të cilë mund të hedhë shampo edhe e shkaj, dhe ku të gjeja një bidon tjetër të tillë për të mbajtur vaj, që mos maja shumë normalisht, në qofse e pak. U bë orizim duket. Dhe një bateri të tepërt dhe pak a shumë asgjë tjetër. Çorape. Me çorapeve asgjë tjetër. Kjo është e gjitha gjëja. Çdo gjë që kam me vete. Besoj se më mjaftojnë deri në fund të Shqipërisë. Qofse më mjaftojnë, gjithmonë mund të kalojmë nga një fshat, nga një qytet dhe të blejmë gjëra të tjera. Sidomos ushqimi. Gati për udhëtim. Më mori pak më shumë kohë se ç'mendoja, por përfundimisht bura gati sepse kemi rrugë sot. Doja t'ju tregoja para se ta mbyllja gjën e fundit që kam marrë me vete, sepse e kisha në xhep çantës edhe nuk e pash,
Dhe kjo gjë është për kohë kur je në stres, në ankth, kur je mërzitur, kur s'di ç'të bësh, që të kujtoj thjesht që jeta është e thjesht dhe e bukur. Kaq. Kaq për sot. Shihemi nesër përsëri.